një figurë e dashur e televizionit, gazetare prej vitesh, kryeredaktore, paneliste në 10 emisione televizive, antare jurie në formate televizive, autore e shumë shkrimeve në gazetat të ndryshme, zëdhënëse në 2 ministri, zonja dhe zotrinj, Iva Tiço. Kam kënaqësinë të filloj një bashkëbisedim gazetaresk me një nga gazetarët më të dashura të medias së shkruar dhe asaj televizive, Iva Tiço. Mirëmbrëma Iva, cili është komenti juaj për këtë pjesë të parë të spektaklit? Ajo që më bëri përshtypje, duke parë vajzat konkurrente, ishte pjesëmarrja e madhe. Po mendoja gjatë gjithë kësaj kohe, si ka mundësi që në kohën e Instagramit, të rrjeteve sociale, të gjitha ato mundësive ku vajzat kanë mundësinë që të shfaqin bukurinë e tyre dhe të dalin në pa, pse një mis? Pse vazhdojnë miset? Pse miset nuk kanë përënduar dhe vazhdojnë të jenë të suksesshme dhe duke pasur një pjesëmarrje kaq të madhe? Është pikërisht ky lloj konkursi që vajzat i mëson jo vetëm që të japin pamjen e tyre të jashtme, por të hedhin një hap shumë të rëndësishëm për një karrierë televizive. Dhe duke pasur parasysh shumë vajza që kanë fituar dhe tashmë janë pjesë e pandare e ekraneve, mendoj që vajzat që kemi sot në skenë kanë përpara tyre një rrugë të gjatë. Faleminderit. Çfarë duhet vlerësojë juria në përcaktimin e top 16? Të gjitha vajzat ishin shumë të bukura, mua më bëri përshtypje si janë kaq të gjata. Ky brezi sot nuk e di si janë kaq të gjata. Juria nuk ka ku të zgjedhë nga pamja fizike. Mendoj që duke ditur vajzat që vinë nga ky konkurs që tani janë pjesë e televizioneve, besoj se do kenë punë pak me intervistat ndoshta.